Vlera, kampion rekordmen të Shkodres në këtë 105 vjetor. Kuptoj që historia e Shkodres është mbushur me shumë figurat e tila, dhe këtë akimi sotë unë të rgonë atë që Shkodra, gjithë këtë rrugë të gjatë, këtë histori të pasur me tituj, me kampion, e ka të dilu pikërisht me thanë këtu e 105 vjetë për para, me kërimin e shoqatës Vllaznia, me cilën janë të personifikum jo vetëm sportista, trajner, dhe ngjarje të rëndësishme, por është i personifikum një qytetitan, I cili ka bërë një emër të jashtëzakonshëm, jo vetëm në arenën kombëtare, por edhe në kombëtare. Që shi në këtë mirëseardhje, unë do të uroj jetë gjatë për gjithë sa jeni këtu, por jo vetëm edhe për të tjerë të cilët nuk janë prezent në këtë takim, dhe sa më tepër për suksese dhe arritje për ekipin tonë Vllaznia. Urime të gjithëve dhe suksese. Ju faleminderit. Qinë e 5 vjetori I Vllaznis, e ndoshta është një ditë e artë në kalendarin e ngjarjeve të rëndësishme të qytetit. Po jo vetëm për Shkodrën, besoj se krijimi I Vllaznis është ngjarje e rëndësishme për gjithë Shqipërinë. Për aq shumë sa kanë dhënë, breza që kur e kanë ndërtu, e kanë kriju këtë klubin e Vllaznis, është një histori emocionuese, është një vlerë e jashtëzakonshme, është shpirti I Shkodrës tek sporti. Unë sot e ndjeva shumë kënaqësi me u mbledh me ju, jo vetëm në respekt të asaj që ju keni bë, edhe atë energji, gëzim e vitalizëm që I keni dhënë Shkodrës, por dhe shumë krenari që I keni dhënë Shkodrës, dhe në shenjë mirënjohje shfrytëzova ditën e festës të ditëlindjes Vllaznis për me nda me ju edhe me ju thonë në emër të bashkisë falënderit shumë për atë kontribut që keni dhënë dhe për atë kontribut që jepni sot për Shkodrën dhe për sportin Shkodër. Kalon shenjat mrekullueshëm që është vështirë për me harru, po duhet përkujtu vazhdimisht. Vazhdimisht. Tu bëm I analizu, na kena një, me presidentin kena bisedu, ne kërkoj me bëm një sal, si me thonë, eventeve. Të rezultatit ka Lazër Matia, ka kupat, 20 kupa. Krijimi një muzeu, të gjithë historisë të jashtëzakonshme që kemi, dhe ndoshta vendi më I mirë është me bëtë ambientet e stadiumit, një muze, ne si bashki po I shikojmë mundësinë, po I studiojmë mundësinë, është domosdoshme edhe shkoha sot që gjithë kjo histori që përmendëm, edhe tjetë edhe diku e vizitushme, edhe parë, edhe jam I sigur që kemi shumë materiale për me bëjë një muze të Vllaznisë. Në respekt të kësaj date, të fillojmë të mendojmë për muzeun, për një ri bërjet muzeut të historisë së Vllaznisë.
edhe gjithë bashkë të kontribuojmë me materiale, me histori dhe me me trofet që aq shumë I kemi marrë. Mendoj që I hapi për me hap muzeun është një hap jashtëzakonisht I domosdoshëm edhe do të kisha dëshiruar që vitin tjetër të na xojnë me muzeun e bomb. Po kjo muze mos I përkati vetëm Vllaznisë të futbollit, por gjithë sporteve, edhe të jetë tamam një vitrinë e hapën në mënyrë që edhe brezin e ri si faktikisht të shohin se ka një mungesë ndoshta vëmendje nga brezi I ri, po flas brezi I shkollave edhe pak më përtej ta ti tregojmë se çka është Vllaznia, çka është historia e saj dhe ta rikthejmë atë pasionin dhe dëshirën ku të ketë pjesëmarrje më të madhe tifozërisë, jo vetëm stadion, por edhe në pas sportit edhe në gjithë sportet e Shkodrës. Një ambient që Shkodra të ketë mundësi për me zhvillu sportin në gjitha fusha. Këtë do kësha kërkuun si kolegi joti edhe si miki joti që Shkodrës me I dhanë atë, që Shkodrës po I dhe atë, ti e shibinën që Shkodrës do ketë rezultate shumë më të lartë nëse ka pas deri sa. Ne vazhdojmë për ditë punën për rregullimin e infrastrukturës. Edhe bashkia vazhdon për ditë edhe projekteve të reja për investim. Ne kemi fillu projektet për uzinë e tele me bëmë fusha sportive, me ambiente sportive, kemi fillu rregullimin e palatit sportit, sot palati sportit nuk pikon ma, sot palati sportit I ka sistemuar adhomat, është krejtësisht I lyer, janë ndryshuar gjithë pamja. Janë punët e bashkisë si ne po bëjmë dhe jam shumë dakord me investimet mëdha që duhet vinë, si thash uzinë e telit për sa I përket fushave të reja, palestrat që kemi aplikuar për investime palestrave në për shkolla, tash që janë plani për të rregulluar, aktivitet në nderim të punës edhe të sukseseve dhe të trofeve të vitit në vazhdim, në shembullin që ka bërë ose të bashkëpunim edhe me Gjergjin për të bërë një event që siç I takon Shkodrës. Kjo do të ishte nga ato element që nuk na kushton shumë, po do vetëm dëshirë. Sinqerisht, ju falenderoj dhe keni kriju një nostalgji për ftirjen këtu të personave, kuptohet, këta janë pak, sepse Shkodra ka shumë më shumë se sa jemi këtu, figurat në rumet, respektume, që I kanë dhënë futbolit e sporteve tjera, gjithë një rezultate, ashtu si që lexuat, si që e thatë dhe ju vetë. Dhe kam knejsin këtu dhe nostalgji me thënë drejten kur këtu erdhen persona që u prezentun me mu për arsyet e mija fizike dhe nështë dhe lot mund të shkojnë sepse nuk do ishe taku me këto figura nështë kur deri në fund jetës por erdhen një nga një dhe kam nostalgji për këto persona, për këto emrat mëdhej të sportit shkodran edhe të sportit shqiptar. Shkodra si gjithnjë ka qenë dep kulturë, sportit dhe vazhdon të jetë e tillë. Dhe duke e përfunduar them që me gjithmonë të rrojë suksese dhe veprime të tilla jo vetëm ju, por edhe sport në sportet e tjera të krijohen sepse janë një tashëgimi e mirë, një përqus I mirë, që takosh me këto emra, me këto figura, nëritura të sportit tash edhe I herë të Shkodrës. Momentalisht mendova, të shkoj apo më të shkoj? Duhet të shkoj se s'm pas ka harru Shkodra. Kishe mendu se më ka harru Shkodra, po jo, s'm kishte harru. Unë o zëtë kryetar të rëj punë të marë, ke shumë hapësira, edhe e diti këto që thuti I bën edhe realitet, në fund fundit jena I lagje, unë e ti dhe t'i bëjmë, realitet dhe t'i bëjmë gjënët. Ju rëj edhe 100 tjera klubit Vllaznia e arrishim I shala.